Ndërsa tani do të kalojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Doriana Bezat, sepse kamera e News 24 për të dytën ditë radhazi është përgjigjur shqetësimit të drejtë banorëve të një pallati në zonën e Shkozës, të cilët nuk kanë rrugë as për të hyrë dhe as për të dalë nga pallati ku banojnë për shkak të një vendimi të marrë me sëmbyllur dhe në prak të zgjedhjeve të 25 prillit nga Agjencia e Kadastrës, e cila ka legalizuar një objekt dy katësh banimi që ju ka bllokuar rrugën dhjetra banorve. Këto janë pamjet nga lartë që ju po shihni për të krijuar një ide më të mirë të situatës. Pashtu ky objekt i ndërtuar buzëlumit të Lanës, siç mund të shihet qartë pra nga pamjet e filmuara me dron nga News 24, ka bllokuar edhe zbatimin e projektit të bashkisë për rehabilitimin e tij. Është gazetarja, siç e thash, Doriana Bezat, që ndodhet sërish pranë këtij pallati për të dëgjuar shqetësimin e banorëve, të cilët kanë ngritur edhe një padi për këtë rast. Doriana, përshëndetje. Përshëndetje Nisida, për të kuptuar se sa serioze është situata këtu në Shkodër, unë jam zhvendosur buzëlumit të Lanës, aty ku bashkia e Tiranës ka nisur një projekt që kushton 23 milion lek dhe parashikohet të zhvillohet për 4 muaj për rehabilitimin e shtratit të lumit të Lanës. Por ky projekt në fillimet e tij ka pasur si objekt edhe ndërtimin e një rruge buzë pallateve që do t'ju vinte në ndihmë jo vetëm banorëve të këtij bloku banimi, por edhe të gjithë banorëve të Shkozës. Por legalizimi i ndërtesës që ndodhet pas krave të mi ka sjell tjetërsimin e këtij projekti, që bashkia po bën aq sa mundet në këtë situatë, duke rehabilituar vetëm lumin. Siç e shohim, po kemi një zjerim të shtratit të lumit, pastrimin e tij si dhe ndërtimin e skarpatave që do ta rehabilitoj këtë lum, por mjetet po punojnë me shumë vështirësi, siç e shohim, objekti i cili ndodhet në të majt, godina dy katëshe e banimit e legalizuar së fundmi, e penalizon këtë projekt ku lumi i Lanës, siç e shohim, aty do mbetet i ngushtë dhe mjetet e tonazhit të rënd po punojnë me shumë vështirësi për rehabilitimin e dhe zgjerimin e shtratit, sepse jemi në këtë situatë, sepse duhet të kalojmë në një tjetër lidhje pas pak momentesh dhe duhet ta ndërpresim. Mirë, ishte lidhja drejt për drejt me Doriana Bezat për atë problem që ju theksova pak çast më parë, ndërruar shikues. Shkojmë shpejt në një hapësirë publicitare dhe kthehemi më njëherë me një lidhje drejt për drejt.